Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Një ngjarje rëndë të shënuar në Itali, ku një 22 vjeçar shqiptar është plagosur gjatë punës. Mediat italiane raportojnë se shqiptarit i ka shpërthyer një granatë dorë, teksa punonte dhe përpasoi ka marrë dëmtime. Ngjarja ka ndodhur të enjten në Torino. I riu shqiptar ishte duke punuar në një ndërtesë që po rikonstruktohej. Mësohet se i riu po punonte me një lopatë duke larguar disa mbetje nga kopshti i ndërtesës. Granata raportohet të ketë qenë në luftës së dytë botërore, e cila u aktivizua dhe ka shpërthyer. I riu shqiptar u dërgua më njëherë në spital dhe ka marrë dëmtime në këmbë. Ai tashmë ndodhet jashtë rrezikut për jetën. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.